shtoja vetëm i gjithë, që se më lejon, a, që se kam radhën unë, që se më da marrë radhën unë. Kjo për çaja së ndo, me që e filloj në Ritana, Juli, unë do të kujtoj edhe për, edhe për të dhëmë pak njërë bisetës, që mos e bëjmë këshu pa të këshu të gridë, më thëmë, që Edi Rama të paktën, të gjithë e kanë të humanët, po katë sa që kam më theksuar, Edi Rama të paktën, me sa e njohë funë, me sa e kam njohë vitet të tëra, është njeri që e ka pas visjellje këtë përçarje e humanëve, edhe në jetën e përditshme, edhe në shoqërinë e tij. Juli. Domethënë, Neritan, më ndiq pak se është interesante kjo, nuk e di atë rezulton dhe ty. Edi Rama, valla, në momentin që shikon që t'jap ta paralizojmë një shembull, që ne të dy nuk onepsemi dot, është gigant i paparë, është brillant, intrigant. Intrigant për të na përçarë. Okay. Fut Neritanin të thotu i laf kundër meje, mua më futen tonin, prapë për fry kundër teje, dhe ka bërë gjithë jetën këtë Edi Rama. Këtë ka bërë midis Metës dhe Nanos, pasa në politikë, po e bën me të gjithë, e bën me të gjithë, është mjeshtër, i ke pasysh, prandaj unë kam quajtur Master of Puppets, mjeshtër i kukullave, do më dhe na i shef njerëzit si kukulla, dhe mundohet televizi vetë, ja, bërë me këta më të letë. Sepse këta akuzoni dhe njëri tjetrin për firmën me Ramën. Ai gjen terren, se ky ishte perla që ora, Rama gjen terren, që po firton gjen terren, po ka dhe gjykatën. Pastaj prap bën lojën e tij dhe merr vendimin që do ai. Patjetër, patjetër. Ka edhe po dua të them edhe media, edhe media. Rama ka edhe kuvendin, dakor? Unë ritan do thosha në Rama e ka pasion. Po çdo kush e ka më. Intrigën, jo, po intrigën Rama ka thyer. Çfarëja kundërshtarit është mjet politik i lashtë. Ja bën vetë, ja bën autostradë Rama. Desha them gjë tjetër më. Kjo është pjesa politike i thonë ju. Unë po them intrigën Rama e ka në e ka pasion edhe jashtë politikës. E ka në gen e vetë. E ka në gen më por ai nuk ri dot. Ai lindë çdo. Zbavitje pra. Është zbavitje, bravo. Ai ka art, është një formë arti që ai përdor më. Kënaqet më në zyrë kur shikon që humanët nuk i shikon si njerëz, më i shikon si vepra arti. Lodra pra lodra. I shikon si lodra. Edhe e bukur është që shumë nga këta që e ka njohur, mendojnë që zdo e hanë më, dhe prapë e hanë, prapë bjë në klasën e ti. Dhe i thonë dhe bedel në parlament. Pa tjetër. Pra, jemi në të situatë, Juli, nuk është çudi fare se pse opozita është në gjendje sot, vëlla. Ata janë në gjendje sigurisht se nuk kanë flokë njëri tjetrin, se kanë ardhur atje ku zban më, e drama pastaj është mjeshtër për ta shfrytzuar. Po, po, si tani ti mua vetëm një fjalë pastaj. Jo, po, respektoj çik. Po, një zhuk mus tek një ande opu. Dy zhuk mus. E. Më le të them pak të fjalë. Bën dy zhuk mus. O zot Yuli. Po. Dy fjalë vetëm. Unë kam ndryshe këndështrimin për se gjithmonë dëgjoj edhe këtu, edhe pyetjen ashtu e kishë bërë, që e mori Saliu e vuri lulin. Po. Seriozisht tani. Herakliti i shkret çka ka thënë? Ne shumë gjëra ka thënë, po. Ne nuk lajmë. Ka jetuar shumë lashtë. Ne nuk po, ne nuk lajmë. Te... Ne nuk lajmë asnjëherë në të njëjtin lum, thotë. Jo. Pse se lumi rrjedh? Që do të nuk është në gjithë. Ne po, edhe ne semi ata që ishim. Po. Pra, tani të lutem, gjithçka është dinamike më dha lëvizje. Ti për shembull, që më zgjedh mua në momentin e saktuar për bërë një mision X. Po. Dhe unë më vonë dështoj. E bëj keq. E bëj skandal. Tani do të jetë faji jot. Jo Juli, se kur ti më zgjodhe mua në filan kohë. Ishte mirë. Tani unë. Jo, jo, ti më ke zgjedhë pas kritereve që unë i plotsoj apo jo. Po. Dakor? Tani pas 10 vjetësh. Po para syve që ne nuk i dim. Unë ndryshova, nuk mund të jetë faji jot. Tani të lutem, le të bëjmë pak racional. Nuk mundemi dot që ne të gjykojmë me të njëjtat me të njëjtat mekanizma ose me të njëjtat mjete si tani, si pas 10 vjetësh. Ndryshon gjërat. Politika është ndryshueshme, njerëzit ndryshojnë. Pra, Saliu nuk e dinte që Luli do punonte aq fort në kurisë të tij për ta nxjerrë Nongrata. Diti që Lul nuk është vetëm Rama me Sorosin, më vaji që ja kanë bër Saliu të punë, që kanë lobuar që me vite të tëra kështu. Është dhe Luli vëlla. Dhe Luli vetë. Dit. Po patjetër mos se ai te do të vete dhe. Se kur ambasadorta. I dha në dorë. Po jo, më kur veni të huaj. Luli, pastaj është Rama. Është Luli. Kur veni ambasadorta, kur vete ambasadorta amerikane vëlla, që i thoshte Lulbashës, kush është kryetar partie. Zoti Basha, na duhet të bëni këtë gjë, duhet të bëni atë gjë. Ti e di që i thoshte Basha, Ylli. Këtu më ndihmo. Po, e di që i thoshte. Unë dakord jam me ju, po duhet të shkoni pisi me doktorin se nuk më le ai. Si le? Një herë, dy herë, tre herë, katër herë, ata atë shkret amerikanë të shkret gringot. Tha një sekondë valla. Ta provojmë tek puti mirë doktorin e që po. Të mbarojmë punë se u çmendëm. Po heqim. Ktu gabuan, ktu gabuan gringot, duke mendonin doktori në vend të putit. Ja, gringot mendonin që ekzistonte te Luli. Po patjetër, po patjetër. Ore, Luli ekzistonte si pasojë e doktorit. Tani u bi, të lutem, mund ta lëm pa e rënë qaf kot Luli të shkretë. Jo, unë unë në studio, po nuk e bjem gjë. Po nuk e bjem. Nuk e bjem. Shikoj. Ai detyra që kishte për të bërë i bëri. Unë kam pjesë tjetër.
Unë them, kush dojtë ishte në vënd lullit, nuk do kishte fatë më të mirë se ky. Se të dhije që që nëtë dhe nëtë? Jo, po të gjo, gjithë, të gjithë do ishin... Me në fitim a i dhe doli, ore? Ore, të gjo. Fitim tjetër, jo politik. Ore, të gjithë, të gjithë do ishin në njën e doktorin, sepse doktori, duam zuam ne, vazhdon ka qënë, është dhe do të jetë. Po, pa tjetër. Dhe sa tjetë njëtë. Se jam mini ka. Nuk i plëtë. Po, se kolo dashin djesë pas. O në eritan, se ti ke njërë më mirë, mola. Se kolo dashin djesë pas, o në eritan. Si kur ti ishte gjallë, sot e ti ishte kryetari për dësë. Ti me ndosë të kishe fatë më të mirë se Luli? Hajde, hajde bëjmë mirë, hajde bëjmë mirë pak, hajde bëjmë pak politikë imagjinare. Ti mendon, në njërë e doktorit, në njërë e doktorit, mendoj se Kolol Dashi do kështë e bërë politikë më të mirë se Luli? Po, sepse... Po, mos me jullit, po ti e njëfë doktorin mirë nga të gjithë. Po, qa politikë e bërë në mendim tjetër? Se Jamini ka i mendim tjetër, cilë në thot dhe... Një nga gjërat që ne harrojmë në gjithë histori është që kjo histori filloj kur Zoti Basha, në basi humbi dy erjesh, do në të madhe mandatin e tret në opozit. Mendim në doktorit? Një sekund, po nuk ka rëndësi më, më lërë të mbaroj. Shiko, unë nuk do të bëjmë... Unë nuk do ta bëjmë muhabetin doktori Luli, duhet të flas pak për dukurinë. Dhe kjo se Amini është shumë interesant. Tanim dëgjoj mua. Për dukurinë fjalë. Ju harroni që ky njeri do të mbante mandatin e tretë në opozitë, që të fitonte 2025-ën. Po pse jo? Po të pritim një sekond. E mbajtje. Po mi pra, nga këtu fillon çdo gjë. Problemi kryesor në PD nuk është se në 2013-ën doktori apo jo doktori la zotin Basha. Është që në 2017-ën Basha nuk iku kur humbet. Nuk ikun 2021 kur humbet. Se dhe doktori edhe në 2025 kur humbet. Po çaj rinte. Po mi më dakord. Po si ti ishte problemi po do të edhe një herë më tani. Ore në Itali edhe një herë, ti flet për Bashën. Ti flet për Berishën në fakt. Ore sot drejtë ishte Berisha, por me këmbësin e vet. Ja, nuk po të flas për PD. Jo për të tretën. Ti merre si dush, më merre Berisha, merre zonën këto gjëra. Dytë para dash me Berishën. Unë po them diçka tjetër. Po pa Berishën donte edhe tretën. Unë po them tani mund ta mbaroj. Berisha ishte prapë. Po mirë, mund ta mbaroj pak, mund ta mbaroj pak. Ose Berisha ishte kohë. Mund ta mbaroj pak. Ore, mund ta mbaroj pak. Po vazhdo. Tani. Dhe problemi kryesor që ka BD-ja është pikërisht kjo gjë. Është një parti ku po humbet nuk ndodh asgjë. Mendon një biznes që humbet dhe vazhdon biznes. Mendon ti në media humbet komplet skeasja audiencë dhe vazhdon mbash mbash mbash. E kupton sa të merresh më është të mbash kryetar partie njëri që vetëm humbet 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 5 herë rresh prapë do herë 6, herë në 7, herë në 8 dhe ju thoni që kjo është normale? Nuk është normale. Prit, pra, prit mbaroj, mbarova. Tani çan ndodh? Në momentin që ti ke humbur kaq shumë, një nga gjërat e natyrshme që bën ti është që të tregosh se ke ti faj. Dhe unë mendoj me intuit, por nuk e di. Dhe po spekuloj. Dhe Zoti më ndjef që spekuloj gabim. Por të sfikuar humbet e veta, dhe Zoti Basha fillon të thoshte se kam u fajin pak nga doktori, se ai më ai më ai më ai më flet mua, ai është dhe këtë interesoj kjo alubia. Kjo alubia. Dhe u tha amerikan mua se bëj se është doktori, unë se bëj ato gjitha gjërat dhe ata kanë ditë dakord për të larguar doktorin. Doktori nuk u largua për çështje parimore, korrupsioni, korrupsioni. U largua për çështje të pushtetit. I interesoi Zoti Basha, i interesoi Zoti Rama, që ai të ditë non grata, kishte një interes nga ambasada amerikane që më herët që shfrytëzoi Jurikimi që pasaj i vuri vulën se dosja është bërë në Tiranë, që në zotin në kohën e zotit Lu dhe ndodhi. Pra në fund ditës kjo nuk këtu nuk kishte asnjë gjë parimore dhe gjithçka vjen nga fakti që një humbës donte të mbante partinë vet. Këtu jemi dakord. Dhe një fitues siç është Rama donte të mbante një humbës në opozitë. Këtu jemi dakord. Dhe ky është fillimi i gjithë këtij cikli. Doni të tregoni Partinë Demokratike, nuk është problemi se është Lulja apo është Lulja apo doktori është doktori. Humbsi ikën dhe mbaron çdo gjë. Oneritan, që sepse unë, sepse unë ikit, duhet sepse do vi gjithmonë një i dobët në kryet një demokracie. Edhe kryet një partie do vi një dobët. Por nëse i dobti nuk qëndron gjatë, ajo partia s'e mbaron. Edhe kjo që thua ti, më i mungon vetëm një element. Ti u jem dakord të gjithë që humbsi ikën kur humbet. Por që të iki humbsi dhe në Francë sot për shembull, kur humbet djathta, siç humbi tani për shembull, prapë republikanët. Humbet tani në Francë, po donon shumë keq në zgjedhje. Që është një demokraci stabilizuar, atje dihen dorë që nuk janë tabu etj. Që të ikte ai vllaz, që të ikte kryetari i republikanëve, nuk është se ai u ngritën më gjithë dhe tha me që unë humba po iki. E di pse iku ai? Se lan vetët. Patjetër. Çka që thjesht më bëu? Jo, më dhënë Britani më dhe kudo, patjetër. Ai nuk ikte se lidhe Berisha që ti ikte. A bravo, pra kështu jemi kompli homo. Ju doni komplet të kurrë. Ju po Zoti Basha nuk do të ikte mbasi humbi gjitha më dhe kur i doli kundra Berisha pra selitë partinë, se kanë sot. Ju thoni do të ikte. Jo, gabon ti, gabon. Pas çfarë theti? Pas 9 shtatorit ka dalë. Pas 9 shtatorit ka dalë. Shiko çfarë theti, shiko çfarë theti, shiko çfarë theti. Ti the që s'ka ikur është akoma, pra ai nuk do të ikë pra. Po pse do ikim? Po pse do ikim? A pra, po mos ja vë pra fajin antarëve që mbajnë. Do të ikim. Ore, ne në Shqipëri kemi një problem. Po do të ikim, ikim, ikim. Edhe një herë, edhe një herë. Ne duam në Shqipëri në gjithë kulturën tonë politike, ne jemi ne vdesim për autokracinë. Vdesim për udhëheqjen e prehershëm, pa gabueshëm. Dhe ky është problemi, pra ne flasim për demokraci në mënyrë hipokrite edhe këtu. Po. Nuk është demokratike Partia Demokratike. Ju e diskutoni ju me standarde demokratike s'është. Jo, s'e thaj njëri. Hajde të flasim për demokratike. Kjo është luftë për pushtet. Unë herë si pushtet, këto teza vara me rëgjësturit një vara, vara. A Bilekaj, s'ka ndryrë? Po pra, që ishim të 6 marsi dhe kaluam një... Po. 6 marsi, në para, tregoj nevojën që ka Shqipëria që të shkëputet nga partitë tradicionale.
me shtëpinë e Liris, me një logo komplet pa njohur, e cila u shpik dyja para zgjedhjeve, Sali Berisha, me një komisioner nga 7 komisionerët, me një nga 4 numërosit, fitoi një bashki dhe mori një rezultat shumë të mirë dhe dori i dyti për një muaj, me një muaj fushat. Pra, kjo tregon që Partia Demokratike dhe njësoj është edhe për Partitë Socialiste, nuk janë më simbolikat me të cilat mund të krenohesh në zgjedhje dhe mund të marrësh vota. E dyta është që Lulzim Basha në mënyrën se si që zgjodhi, në ignorimin që zgjodhi votës në brenda partisë, mori një mësim shumë të mirë që po ignorove votën, nuk mund të mbash pushtetin me emrim. Këto ishin dy mësimet kryesore. Dhe tjetra pastaj për atë që mbijetesa e Lulzim Bashës deri në 6 mars, si ndodhi? A e donte Berisha apo se donte Berisha? Pse ku Berisha, ne kemi folur ato. Dhe unë jam më shumë me këtë gjithë tani, që kjo ishte një dëshirë e Berishës për mbajtur varur portretin e tij nëpërmjet Lulzim Bashës dhe një dëshirë e Bashës për të hequr portretin nëpërmjet një të treti për të duke shfrytzuar të portret për të ndjenjur vetë aty brejtësisht. Kështu që 6 marsi ishte një rezultat logjik i një kryetari që nuk ishte elektorat, por që mbante portretin e Berishës për të marrë elektoratin. Në momentin që portreti i Berishës i iku, ai s'kishte më u kuptuar që ai s'kishte asnjë zero. Te zoti Luli Basha. Kur portreti i Berishës i iku, Basha kuptoi sa vota kishte, sepse ai s'kishte ndërtuar portretin. Ai nëpërmjet portretit të Berishës kërkonte të ndërtonte një të merrte një pushtet që jo, jo më te. Lul Basha ishte këmba e tretë e Berishës, më zotë. Këmba e tretë e Berishës. Ne flasim Lul Basha, se këmba e tretë thonë një gjë tjetër, o zotëri, se po nga tronë një gjëra. Jo. Po pra, po duke qenë këmba e tretë, si mund të mendojmë që do vizë dhe do bërë kërë ministrë, duke qenë këmba e tretë e Berishës. Ti zbra gjëra të që dhjë. Jo, këmba e tretë.